Falemrëm, nderuar televizionistë që flas nga studio emisioni Opinion, si çdo thon martë më kur në orën 22 dhe te ndën në orën 21. Klipi që sapo ndoqët, klipi që ishte menjëherë mbas siglës tregon një prej bregdeteve ose një prej zonave bregdetare më të frekuentuara të Shqipërisë, por padyshim një prej zonave bregdetare e cila fsheh një perlë të vërtetë, po quhet një prej destinacioneve më të bukura që Shqipëria ka në bregdetin e saj, Ranën e Hedhur. Një monument natyror, një monument natyror i konsideruar i tillë dhe njëkohësisht një prej vendeve më të vizituara, për fat deri tani nuk ka pasur një rrugë dhomblistike për të mbritur deri aty. Sot mund të arrish me makinat larta, por mungesa e rrugës duket se më shumë e ka mbrojtur këtë monument rrallë. Lartësia e Rërës nga bregu i detit deri në pjesën nën malin e Rencit, kjo që po shihni mbas spinës time është 138 metra. Imagjinoni një dunë rrë rreth 138 metra. Nga e cila mund të zbresësh poshtë në det. Pa kohën parë, duke folur me një specialist shumë të njohur italian të turizmit, duke i treguar fotografitë e Ranës Hedhur dhe filmimet që ne kishim kryer gjatë verës pikrisht për këtë emision, dedikuar këtij emisioni, ai më tha se në Brazil ndodhet një dunë rre shumë herë me ulë diku te 30 metra dhe është kthyer një nga vendet, një nga gjërat më të instagramizuara dhe më të pranishme në rrjetet sociale dhe në TikTok apo në Facebook në botë. Ndërkohë Shqipëria ka një lartësi 138 metra rrëre të vendosur atje nga era që fryn vazhdimisht dhe vendosur prej shekujsh dhe padyshim nuk e ka po quaj publikuar ose nuk e ka komercializuar atë aq sa duhet. Ne do kemi sot një udhtim si çdo të mërkur, kryesisht mërkurë do mendojmë të fokusohemi në destinacione të ndryshme të Shqipërisë, aq sa kemi mundësi derisa të fillojë dhe një sezon pak më i ndezur politik. Ne do fokusohemi sot pikrisht tek Rana e Hedhur, një monument natyror i jashtëzakonshëm i Shqipërisë, një monument natyror i rrallë, një prej perlave të veriut të Shqipërisë, një prej perlave të bregdetit të veriut të Shqipërisë që vlen për të vizituar. Do jetë një mision i cili ecën përgjatë Ranës Hedhur, malit të Rencit, por edhe bregdetit të Shëngjinit, moment pas momenti për rreth 1 orë 5 minuta në pjesën e parë dhe në pjesën e dytë të misionit. Ndërkohë në pjesën e tretë ne do fokusohemi tek një histori tjetër, por para se të nisim me prezantimin, le të shohim edhe një herë në pjesën e tretë, atëherë po fokusohemi tek një event i rëndësishëm i pak ditëve më parë. Në restorant Padam në Tiranë, shefi i restorantit Padam, Fundim Gjipali, gatoi në një natë të tërë së bashku me Saverio Zbaralli, një kuzhinier i famshëm italian nga Firenze, njëkohësisht kuzhinier aktual i Burj Al Arabit, hotelit më të famshëm të globit i cili ndodhet në Dubai. Të dy bashkë ata bën një darkë që quaj me 4 duar, pra gatuan të dy bashkë për pjatat. Kjo darkë interesant në restoran Padam është filmuar nga emisioni Opinion nga zëtare Denata Kola dhe do të transmetohet në pjesën e tretë të emisionit për të parë se çfarë vizioni ka për kulinarinë një prej shefave më të famshëm të globit që ka gatuar atë natë në Padam. Nuk duhet harrojmë se në turizmin shqiptar një prej gjërave që është nënvizuar më shumë ka qenë cilësia e kulinarisë së Shqipërisë nga gjithë mediat ndërkombëtare. Do ta ndiqim pjesën e tretë. Por para se të shkojmë rikthehemi edhe një herë tek Rana e Hedhur. Cili është prezantimi që unë kam bërë Ranës së Hedhur eksaktësisht përballë saj pra nga Ania në vitin në verën e këtij viti. Material numër 1. Rana e Hedhur, kjo që shihet në krahun e majtimin, është një prej monumenteve natyror më të rëndësishëm të Shqipërisë dhe një prej monumenteve natyror më të bukur të plazheve të veriut, pra të bregut verior të Shqipërisë. Shtrihet në veri të Shëngjinit dhe është vështirë e arritshme me makinë, kryesisht kërkohen makina 4x4, deri pa kohën parë ishte thuajse e pamundur. Duket sikur është diçka jo shumë e madhe, por për të ngjitur deri sipër është gati një sfidë shumë e vështirë, që vetëm personat përgatitur mund të arrijnë që ta realizojnë. Ndërkohë që pjesa tjetër në vijim të Ranës Hedhur është Laguna e Vilunit dhe më pas Velipoja. Pra praktikisht këtu është lidhja midis Shkodrës dhe Lezhës dhe sikur se thash, është një nga monumentet natyrore. Po ta shohësh dhe në filmimet turistike të Shqipërisë, ndoshta më të bukur që ka Shqipëria. Ne do ta shohim duke u munduar të ngjitemi sipër me sa shoh njëri ka mbritur deri në majt Ranës Hedhur, pjesa më e madhe janë turistë që vijnë nga të gjithë vendet e botës. Një makinë 4x4 gjithsesi ka mbritur. Do ta shohim tani, sikur se thash, një prej monumenteve më të rëndësishme të bregdetit verior të Shqipërisë në zonën e Lezhës. Nuk është e thjeshtë ngjitja e Ranës Hedhur në lartësi 138 metra, sidomos në kohën e vapës, ne kemi qenë rreth orës 2 dhe në një rrërt të dëndur dhe të vështirë për të ngjitur. 138 metra, por duhet të kesh një kondicion fizik të caktuar për të ngjitur duke ecur anash. Ky është momenti i ngjitjes, jemi diku në mes, pra nëse do ta shihnin pamjet lart,
por ja vlen për çdo njerëz që ka mundësi fizike ta bëj, të ngjitet në majën prej 138 metrash për të parë se çfarë pamje të mrekullueshme ka mbi det. Ktu jemi në gjysmë të lartësisë, çfarë pamje të mrekullueshme ka mbi det, pra nën këmbët e malit të Renzit dhe mbi detin. Sigurisht tash zbritja e dunave të tilla është shumë herë më të vogla në botë, është kthyer në një prej janë kthyer në video virale me një vëmendje të jashtëzakonshme në të gjitha rrjetet sociale. Ndërkohë zbritja e rënës hedhur ishte absolutisht një eksperiencë krejtësisht e veçantë dhe me një ndjesi. Shifeni, është kjo zbritje, duhet zbresësh rreth 3-4 minuta nga 138 metra direkte në det. Unë kam zbritur atë së bashku, ngjitur dhe zbritur së bashku me Fation Plakun dhe Renaldo Xhenajin, drejtori turizmit në bashkinë e Lezhës, në një po e quaj në një filmim që është mbreslënës madje dhe në postime të rrjetet mia sociale, ka pasur mbi 1 milion e gjysë shikime vetëm në një prej këtyre platformave. Shihni sa interesante është të ngjitesh në një nga monumentet natyrore më të bukur të Shqipërisë dhe të zbresësh prandaj. Jemi pikën më të lartë 130 metra mbi nivelin e detit, 35% pjerësi, ndërkohë poshtë duket deti. Është e gjitha rrësh, siç thanë, e vendosur nga era. Tani kemi momentin më të bukur, zbritjen. Sigurisht e thash fillim rana e hedhur nuk ka një rrugë automobilistike, kjo është arsyeja që për fatin tonë të madh ka arritur të shpëtojë. Pra nuk ka pasur, nuk është dëmtuar as me ndërtime të pakontrolluara, as me betonizim dhe as gjë tjetër. Flas për korpusin qendror të rënës së hedhur sepse janë afruar gjithsesi asaj. Po cilat janë projektet për rënë e hedhur, cila është rruga që do të çojë atje dhe si mund mbrohet ky monument i rrallë natyror? Unë jam në intervistë me Pierin Dreun, kryetarin e bashkisë së Lezhës i cili mbulon dhe rënë e hedhur. Le ta ndjekim. Kjo është perla më e rëndësishme që ka Bregdeti i Lezhës apo jo? Po absolutisht, kjo është gjë më e bukur, është monument natyror. Çfarë mrekullie. Po, është monument natyror. Është monument natyror dhe është është një... në mbrojtje apo jo? Po sigurisht, është në zonë mbrojtur. Dhe është një pikë shumë atraktive ku vinë shumë turistë shqiptar nga gjithë thoret për ta pa. Dhe kush vjen një herë, është e padiskutueshme që vjen prapë. Gjithmonë është shumë i vështirë mbritja apo jo? Edhe duhet t'jesh pak sportiv që t'i ngjistesh. Po duhet t'jesh sportiv, kuptohet. Do të është sakrificë, ashtu duket sigurisht shkurt, po në fakt është një stërmundim i madh për ty sipër. Pjesa më e madhe me sa shoh unë është edhe rëra është e zezë, është gjithë jot apo? Po gjithë jot. Se duket fillim sigurisht ky është jot i gjithë. Jot komplet. Pra ky është jot. Jot. Është rërë e zezë. Është kurative? Komplet kurative, është një rërat më të mira, edhe kjo edhe vilipohet, ngjan me vilipohet. Po, a ka projekte për zhvillimin e zonës? A shikoj, rëra nuk ikën nga dora edhe kur do ta lash. Po, ne kemi bërë një propozim për projekte elit, ta ndryshojmë formatin e investimeve këtu. Në dijenin time këtu ka shumë interes, ka investitorë tashmë shumë të fortë dhe vendas dhe të huaj që po projektojnë disa njësi akomoduese elit. Po themi me brand të huaj. Po. Dhe normal që edhe politika qeverisë bashkë me ne, është bashkuar në një pikë që nëse
do investohet diçka, do investohet diçka bashkëkohore që shkon në standardet e gjithë botës. Ndryshe në këtë zonë apo rreth e rrotull, në këtë zonë dhe pas kësaj zone, edhe kjo zonë ka interes, po në këtë zonë për momentin me sa kam dieni unë, një investitor nga Lezhë e ka bërë projektin tashmë, sepse mos harrojmë se 1.3 kilometra ikim ne në zonën e Lezhës që nga Arna Edo. A 1.3 kilometra vazhdon Lezhë, po pastaj fillon Shkodër. Vjen Rioli, po. Dhe vazhdon Velipoja. Ka një projekt në kuptimin e mbrojtjes, pra ka nevojë për rehabilitim për ndyrje apo s'ka nevojë? Për momentin jo, Arna Edo është e paprekshme. Pra në çdo lloj investimi ky monument nuk preket. Pra është i paprekshëm. Është i paprekshëm. Gjithë ajo që mund të zhvillohet, është pjesa tjetër jashtë këtij monumenti natyror. Po shikojmë për shembull krahun Matan, është një fushë pafund. Po, e cila shkon. Gjësi... Edhe me lagunë dhe me fyll. Absolut, laguna është më thellë. Më thellë, po. Me sa kam unë dini, struktura që është planizuar pa prekërën, fare. Pa prekërën. Pa prekërën. Mos harrojmë se kombinimi i reljevit në gjithë këtë zonën që fillon nga Sigal e këtej, është shumë i bukur se ka rër, ky monumenti natyror ka pyll, ka dhe një plaj sipër që është spektakolare. Është shumë interesante për të parë trashësinë e rërës, se si ndërhyrën. Nuk është thjesht një shtresë rëre. Jo, nuk është një shtresë. Është një metër thellësi rëre. Ashtu është. Jashtëzakonisht interesante. Po gur, bien nga sipër? Bien, her pas here, kjo do mbrojtje. E pra se kam frikë se ka nevojë për mbrojtje. Do një sistem mbrojtje, sigur është bërë në rrugë ku ka rrezik kranje, mund të bëhet një sistem mbrojtje. Në fakt, në perspektivë, edhe privati mund ta bëjë. Po mendoj se duke qenë zonë mbrojtje, duke qenë një monument i tillë dhe kaq i frekuentueshëm, dhe duhet të thonë që frekuentimi po rritet nga viti në vit, duhet një sistem mbrojtje patjetër. Është shumë interesante, në fakt, kjo është nga pjesët e ndet mbetura të virgjera të bregdetit verior Shqipëris dhe pjesa më e bukur e bregdetit verior Shqipëris. Kryetari i bashkisë ka premtuar që do na çojë sipër, në malin sipër, ku do të kaloj rruga e re që lidh Shëngjin Velipoj. Shëngjin Velipoj, Ulqin, nëse ndërtohet ura. Shkojmë të shohim pllajën. Praktikisht Rana e Hedhur shtrihet në këmbët e malit të Rencit, ose mali i Rencit është mbi Ranën e Hedhur. Është një mal i cili bie gati direkt mbi det me një pamje shumë bukur. Ky stand-up që unë do t'ju tregoj atje në vend tregon një prej pamjeve më të rralla të Shqipërisë, që vjen që prej zonës së Kepit Rodonit, Bishtit Pallës dhe shkon deri në Ulqin. Pra ti ke mundësi të shohësh një vi bregdetare për disa 10 kilometrash me një pamje mbreslënëse mbi të gjithë bregdetin e veriut të Shqipërisë. Pra një pikë e vetme që shef thuaj se gjithë bregdetin e veriut të Shqipërisë pa diskutim pjesën e Velipojës dhe lagunës së Vilunit. Shiheni se çfarë pamje ka mali i Rencit, një prej pamjeve më të bukura sikurse thash të plazheve të veriut të Shqipërisë. Le ndjekim. Kjo është maja e malit të Rencit, një prej pikave më të larta, eksaktësisht mbi Ranën e Hedhur që shtrihet poshtë. Është një prej pamjeve më të bukura të gjithë bregdetit të veriut, dhe ndoshta pamjeve më të bukura të bregdetit shqiptar. Sheshpamja ose shikimi është i jashtëzakonshëm. Nis që nga zona e Kepit Rodonit, vazhdon me Bishtin e Pallës, me pjesën e lagunës Patokut, më pas dy laguna dhe Kunë e Vajinës. Qyteti i Shëngjinit, zona e Ranës Hedhun e gjitha, dhe më pas vijon me lagunën e Vilunit, me zonën e Velipojës, me pjesën e Ada Bojanës dhe i shëllin e Shën Jozefit, dhe deri në Ulqin. Pra është një pamje prej ndosha 150-200 kilometra në vi, pra vi bregdetare. Është një nga pamjet më të bukura që mund gjendet, e cila së shpejti do të jetë e aksesueshme përmes një rruge që shtrihet në zonën përballmeje, një rrugë e cila do të lidhi Velipojën me Shëngjinin. Sot për të shkuar nga Shëngjini në Velipoj duhet dalësh në Lezhë, duhet të shkosh në afërsi të Shkodrës, të kthesh drejt Velipojës mund të marrë një orë, ndërkohë që kjo rrugë e bën distancën midis dy vendeve diçka tek 10 minuta. Pra kjo rrugë e re me një pamje të jashtëzakonshme, një nga pamjet më të bukura në Shqipëri, pritet të jetë njëkohësisht dhe një rrugë që lidh dy zonat më të rëndësishme bregdetare të veriut të Shqipërisë. Ylli Ujka është një biznesmen shqiptar që jeton në Milano e ishte një prej banorëve autokton të fshatit mbi zonën e malit të Rencit. Ai rrëfen historinë e familjes tij, paraninë e një shtëpie thuajse 500 vjeçare, të vendosur atje dhe gjithatë që mund ta quajmë
historinë edhe traditën e fshatit. Njëkohësisht ai ka dhe një histori personale që lidhet me këtë vend. Le ta ndjekim intervistën e Ylli Ujkës. Këtu jemi eksaktësisht mbi ranën e hedhur apo jo? Po. Ky është pjesa e majës Rencit? Mali Rencit. Mali Rencit. Këtu përballë mu këtu është fshati Renc dhe në këtë vend me rreth vitit. Këtu fshati Renc. Po, fshati Renc. Si vinin deri në Renc apo në kam? Atë ne kem. Kem ashtu me gjitha të vujtjet asaj kohe. Këtu familja jonë, pra fisi Prelivanaj dhe pikrisht ajo shtëpia atje ka qenë shtëpia e parë që të parë tonë, pra ka rreth 500 vjet ajo shtëpi. 500 vjet shtëpia. Po, 500 vjet ajo shtëpi. Dhe këtu është vetëm fisi jon, pra këtu në këtë rrafshin këtu, pra fisi Prelivanaj, pastaj janë fisi Çekdedaj dhe fisi Celaj. Se i pari jon nga Shkreli kur ashtu ulën këtë vend, ka sill me atrënditjet që kanë qenë në Shkrel, ka sill edhe bashkëfshatarët e vet, pra i ka afru. Me atrënditjet që kanë atje, me atrënditjen ul këtu, pra i është ka vazhduar me atrënditjen siç ka qenë fshati atje. Për me pas. Ne vendos tush. Ja thënë 500 vjeçare. 500 vjeçare dhe kisha, pra është edhe kisha, një kishë vogël aty që në dokumentat e Vatikanit mund ta gjeni edhe në web, edhe atë Valentini asaj kohe konfirmon që shtëpia, pra kur u ndërtu kisha i pari i fisit ton Prelivanaj, u mundua që të ndërtohet në tele kishën në mënyrë që të krijojë fshati. Ju keni qenë mbi det, po pa lidhje me detin. Mbi det, po pa lidhje me detin, vetëm se kemi gjatë stins vers me ato mundësi që ishin, ulshim bashkë me prindrit, ato ulshim, pak ditë atje po. Ulshim me të thënë drejtën, ishim aq stërvitur që ulshim në secilin. Atëherë ngjitjen për 5 minuta, atëherë kurse me dal sipër diku te gjysmore mesatarja ata më shpejtit shumë më shpejt. Sepse 30 ishte minuta nga deti poshtë deri këtu. 30 shumë më shpejt. Edhe zbristit në det po, këtu. Po. E bë me ballë një plak i vjetër me një çuntri të zonës ton këtu ja del sepse është mësuar me atritëm hapi. Edhe ka gjurm, ka shtek. Po, ka janë në disa pozicione ka shtigje. Që mund të largohesh. Ndërkohë ti u largove emigrant apo? Unë u largova në vitin 1997 nga Shëngjini dhe këtu fillon edhe historia e Italis. Më pas, siç ma ke shpjeguar njëherë në emision, arritet të merresh me biznes, më thanë që je duke investuar në këtë zonë. Po, në këtë zonën këtu, në zonën e Ranc Hellon, tani po bëjmë një jemi përgatitur investimit strategjik. Çfarë investimi është? Ku shkon pak a shumë? E vlera investimi shkon mbi 300 milionë euro. Mbi 300 milionë euro. E çfarë do ndodhë? Atëherë do filloj, atëherë ky si edhe është mbi një sipërfaqe të madhe ku intensiteti besoj që është intensiteti më i ulët në çdo resort në Shqipëri, në mënyrë që të kemi një raport perfekt me natyrën, pra mos të dëmtohet natyra. Do filloj pjesa poshtë me hoteli dhe pastaj një pjesë ku e lejon pjesë rezidenciale dhe edhe sipër pjesa hoteleri. Po ja del një investime me kaq të madh? Po patjetër se turnover i kompanive të mia është mbi 50 milionë dhe tani në këto vite është në rritje shumë të fortë, kështu që. Dhe pse ke ardhur këtu? Këtu në rradh parë se me një turnover të tillë mund të investosh kudo. Atëherë, unë realisht investoj edhe në disa shtete, pra i herë jam fuqizuar jashtë dhe me ato burime po i dedikoj gjitha këtij vend sepse këtu kam linë. Këtu të partin, po këtu kam linë. Është edhe një farë mënyrë për fisin tim që me shumë sforco e ka rujt këtë vend, e ka rujt me dinitet dhe kumona e kishës Malit Rencit është një kumon e bam në Vatikan ku mbi të shkrut i lurohet popullit bujar të Malit Rencit. Te ky mega resort është duhet që të shpërblehet edhe djersa të parëve të mi që nuk e kanë pas shansin me gëzuar këtë mas, por e kanë rujt me dinitet pa u përzi. Tani do t'ja ofrojmë njerëzve të ndërtojmë dhe t'ja ofrojmë pushuesve. Unë do t'më tregosh pak shpinë e vjetër. Po pa tjetër që do të tregosh shpinë e vjetër. Atje. Kjo është shpia e parë 500 vjeçare e fisit Prelivanaj. Këtu nga malësia Shkrelit, nga fiks nga fshati Bxhet, i malësisë Shkrelit, i Lugin Shkrelit janë ulë të partë tonë, dhe ka ndërtu këtu shpinë e parë, dhe pastaj është bërë kulla e male aty për tej, po? Dhe pastaj janë zhvillu shpia të tjera këtu në fshat. Pra kjo është shpia më e vjetër, me i pangje spektakolare mbi detë,
Kjo... Po pse kanë ardhur parë këtu? Atëherë, këtu kanë ardhur sepse dikur ka qenë problemi i kundërt, pra me kalu dimrin këtu, sepse dimri ishte më i butë këtu dhe më i ashpër për bagtit atje. Në shkrel. Në shkrel. Ah, prandaj vinin këtu. Vinin këtu. Dhe pastaj u stabilizuan këtu. Lek, avash avash u stabilizuan sepse filluan edhe tregtin. Zëvon lopët se ju prishëm qetësinë. Okej, okay, ju prishëm qetësinë. Edhe filluan tregtin? Filluan tregtin me blegtori dhe me zërimin e toka, pra tu i marr toka, tu mundu me bonifiku toka sa më shumë. Le tu zhvillu tu pra. Kelin. Un kam lind këtu, domethënë nëse dalim fshat shtëpia aty për teja shtëpia ime që është akoma ton. Un vit çdo vit kudo që të baj pushime, un verën e baj nga viti 97 deri tani këtu, vetëm këtu. Po apo tani nuk kisha pa 102 dërkuc, këtës nuk e kisha pa ndonjëherë. 102 dërkuc. Po, me të thënë drejtën këtu, bagdit jena mësu me i majtë me këtë harmoninë, me i majtë bashkë, sepse edhe njerëzit kanë qenë pak. Një prej gjëra më interesante është se eksaktësisht në këtë pikë, pra të malit Rencit kalon rruga e re, kjo që po shihni pas spinës time, që lidh Velipojën me Shëngjinin. Në një farë mënyre do të lidhë edhe Ulqinin me Shëngjinin duke e shkurtuar rrugën në disa 10 kilometra më pak. Pra në qovë se sot duhet bësh rreth 1 orë gjysmë rrugë për të dalë në Shkodër, të dalësh në Vepër, të dalë në Velipoj. Nga Velipoja në Shëngjin mund të bësh dikute 20-25 minuta besoj. Por ne kemi bërë këtë rrugë e ndetë pashtruar, e ndetë baruar, pra që ka e vetëm gjurë në saj, me Arben, Lekajnë dhe makinat e tirë rally. Ishte një makinë e modifikuar, interesante, që vlenë për të parë se si jetë të në këtë rrugë. Me njerë, mas. Rruga e re që po e lidh apo jo? Po, patjetër. Edhe jep dhe akses malit Rencit me lidh, si me Velipojën, si me Shëngjinin. Patjetër, patjetër. Kanë meta 500 metra rruga aty për të bashku bashk. 500 metra. 500 metra linore, jo se direkt më nga Velipoja në Shëngjin me rrugën e re. Me rrugën e re nuk e di, po vi brek detare janë 9 milje. Milje detare, takojnë dikon 16 kilometra. 16 kilometra. Po sot sa bëhet me makinë? A, sot bëhet atje dikon 40-70. Një shu, 70 km. 70 km? Po pa tjetër, pra 70 km rrët dhe rrotën për Shqipëri, priten me 16 km rrugë. Po pa tjetër, pa tjetër. Edhe kjo letëson dhe komunikimin e gjithë njëzbërën. Po normal, normal, normal. Dere i djekin i pas, kanë pas njerëzit dërmion që shi që në menë dhe garonë e këta gjonë, po shqivës, tu i kena ta nërë. Ja, kjo është shumë e bukur për te. Po tjetër. Pashi kishe i makinë tjerë zakonqme. Përse e përdor? Ate e kam për hobi, për me balancu nervat dhe gurë mërzit. E ke po vetë? Po, pa tjetër. E ke ndërtu vetë? Po, po, po. Do më bësh një gjiro poshkur po, të futemi? Po, pa tjetër, më burë. E sigur? Po, pa tjetër. Ja, po e shofim e të provojmë. Tani do të shkojmë në një tjetër destinacion. Do mundohemi të fokusohemi tek një prej avantazheve jo të vogla që zona e Shëngjinit dhe në përgjithësi plazhet e Veriut kanë në raport me zonat e tjera. Kulinaria. Çfarë është? Pra pse kjo kulinari është kaq po quaj e vlerësuar? Pse në këtë zonë gatime si mos i frutave të detit, po dhe në përgjithësi gatimet e detit janë të një cilësie shumë të lartë. Ne kemi zbritur në një resort, në plazhin e resortit Alba për të parë. Si është ndërtuar një resort krejtësisht po e quaj pa asnjë lloj ndikimi në ambient dhe nga ana tjetër çfarë ofron ai? Le ta ndjekim fillimisht zbritjen dhe ecjen në një prej plazheve të rralla të zonës Shëngjinit për arsye të cilësisë së rrërës që është aty. Materiali numër 5.
Një prej gjërave të rëndësishme të resortit Arba është dhe kulinaria. Ne do të shkojmë tani për të parë se çfarë është, pra cilët janë veçantitë e kulinarisë së këtij resorti, më shoqëruar nga Rudina Dembaca, që për ata se din është një autoktone e kësaj zone Shëngjini dhe një njohës shumë e mirë, qofte stilit jetës, jetës natës, të plazheve dhe të restoranteve të Shëngjinit, por njëkohësisht dhe njohës shumë e mirë e gatimit tradicional të zonës. Le ta ndjekim. Rudina, më the që peshku ka qenë i pari në këtë zonë, apo jo? Peshku ka qenë i pari sepse me peshkim kanë mbjetuar, edhe kështu është më pas të zhvilluar edhe kulinari. Edhe para 90-s, kur shqiptarët kishin një raport shumë të madh me peshkun, thonë që kjo zonë ka pasur më shumë. Ka patur gjithmonë peshk, madje unë mbaj mend nga Indieri i madh, thoshte që kishte shumë karkaleca, po atëherë nuk i njihnim dhe u aqonim derrave të stallave. Jo, nuk i përdorte njerëzit. Pra peshku kishte një lloj tradite që atëherë. Shumë traditë, ka që në gjithdo pjatë të gjithë leshës, dhe me thënë, gjithë leshjanët e kam përdojrë peshku në gjithdo drejtë po thuaj. Dhe nuk peshku që i pari, mbaj mëndë edhe kur vjej nga Tirana në Shëngjin, vjej ose në zonë rodullë për peshkë, ndërkohë më pasu zhvillua edhe turizmi i brëndshëm. Edhe turizmi i brëndshëm dhe agroturizmi, sidomos. Ky është gatim tipik plazhi, besoj. Tipik plazhi, po unë do të aspektoja një ndër më të mirët. Ndër më të mirët? Ndër më të mirët, absolutisht, në gjithë zonë. Me peshkun? Me peshkun, po. Ka gatimet e thjeshta, jo shumë përbërës që të bëhet gatimi kaqurrel, po duke qënë gjithë gjë e freskët, e ruan originalitetin. Si jeni, si kaluat? Si kalon? Mirë? Si e, mirë se të gjithë. Guzhim peshku? Po, peshku. Peshku kryesisht, apo vetëm peshk? Po, po, kryesisht 95% vetëm peshk. Vetëm peshk. E çfarë gatuan nga peshku? Gjithë llojet e peshkut, frutë, risotto, spagheti. Ku i keni mësu? Këtu. Këtu? Çfarë preferojnë më shumë turistët? Po, kryesisht 95% turistët peshk preferojnë. Peshk preferojnë. Peshku në Tharudina i keni kryesisht pak komplikuar shumë, po. Përbërës thjesht, po. Rudina, ti gatun peshk? Po, shumë. Po, rrisë do të vejmë provë. Po, vërë. Edhe po, gurem provë. A përshovim pak? Po, jetë. Edhe fruta dhe detit? Ato janë kërkalecat? Po. Kërkalec i vjorë. Ata se janë skampit. Po, ati shof pak. O, sa të mirë. To i përdoj për krudot? Krudot e skampit, e? Po. Edhe në zgarë këshua, po në zgarë do t'i vështë pa qëruar, e pra. Po skambit janë të tushmit? Po, po, janë të detit këtu? Po, të detit, po. Do përdojnë, edhe produktet janë gjitha të tushmit? Gjitha. I kap për dit, fresta? Po, po, për shtë dit. Ska rezervat, fare, ha? Si kalon, si e, si ke qenë. Ta shti, do ma vesh pak Rudinën në pun, qa mund gatuj Rudina? Qa do gatush Rudina? Qa të dore? Qa të kesit, ja. Qa të di ti? Qdoj që di unë nga peshkish? Ti di nga peshku, ku e mësove peshku? Po them gurme, por që... Rudine, besoj dhe të avem e gatu një past me boronic, që ne dhe e bëjmë me viole, që e dhamë vetë... Past me boronic? Me boronic. Po kjo është receta jo? Po t'ka kombinu me kukën, dhe është t'ka putë me boronicat. Po këto janë kru do gjithat, janë marinuara. Të da prishit qik kompozimin? Po, ma tjere. E sigur? Po kjo qa është? Është pingvine me fruta dhe. Pak e galet, të ku ke mësu? Ka mësu në Shëngjin, të një shëfë gjinës. Shëngjin ke mësu, a? Po kjo supa peshkut? Po, kjo supa. Donë që Shëngjini e bën supë në peshkut më të mirën, që kam dëgju? Po, pa, pesër ishtë supa peshkut është trashegume. Është trashegume, a? Nga peshkut ose të vjetit, atin që vjetit dhe po, pjesa më mëndë. Supë në peshku, do bëndre, bëni tradicionale në vjetër, si shka qenë? Po, tradicionale në vjetër, po. Qa preferojnë në shumë, krudot apo... Po, visërish krudot janë atë ma të krumit dhe pasta të jetja punë. A da kap dhe një krudot unë? Ti nuk i provoke, më duke të rutina. Po peshku, më shumë krip, apo me gatime me salsa, si t'jashtë mi? Tjesa më mëllë në këtu të këne peshku preferohet vetëm tavë me burë me patatë ose në krip. Nuk e ekspozojmë shumë, nga që është i eker. E nuk ka... Po nuk ka nevoj të angacmoni fare. Të angacmoni, kjo është. A të thash, blend. U bën një, po, kishe drejt, ma tjetë. Dhe i shofim të volin dhe një qa tjetë. Bip Ndoci, pronari i restorantit Arba, është njëkohësisht edhe njëri prej gjuajtësve të vjetër të karkalecit vjol.
një karkaleci pa njohur për pjesën më të madhe shqiptarëve për një kohë gjatë, është kthyer sot në mod, madje ka rritur çmime shumë të larta për arsye se është pak i rrallë. Po si gjuhet karkaleci viol, çfarë thot Bib Ndoci dhe ku janë pra post, pikat kryesore ose spotet kryesore të gjuhetjes karkaletit viol dhe mbi të gjitha cili është sekreti i ruajtjes dhe gatimit të tij. Le ta ndjekim. E gjumë vetë karkalecin viol? Po, me mjetet e peshkimit. Me mjetet e peshkimit, sa vjetë ke që gjumë? Kam bi 15 vjetë. Për para në kotë komunizmit, karkalecin e se gjumë në para? Vetë distanca nga bregu, e kishtë të ta jetë këtë pa mundësin për ta ka. Sa, qëfar thëllësi e kapet? E kapet nga 400, 500 dhe 700 metra. 700 metra thëllësi, i bjetë distanse madhe nga bregu? Distanse nga bregu. Nuk është zonë që ndalohet gjutia si herë. Po, sëpse është... Pa dhe një produkt që nuk është i letë për të kapë. Se? Për shkak të thëllësis. Thëllësis. Ju keni pjesën më të madhe të tregu në Shqipëri? Jo, sot tregu mund të përcaktoj kërkush po, sësi. Po, se di njëri. Por një farë për jullë disa vjeqare, 3-4 vjetë, 5 vite, e kam gjutë pëthuj se vetëm mund. Po thuj se vetëm ti, po, sot ka shkuar. Vetëm Shqipëria po dhe edhe jashtë? Unë kam gjutë dhe edhe në Kretë. Në Kretë? Ka shkuar një ajote dhe në Kretë për gjutë? Ka shkuar dhe në Kretë. Lejohet në bastë? Lejohet, me aftën të tjenë në ujna ekonomike në rëndëtarë, jo ujna ekonomike greke. Po jo ujna të greke. Edhe e gjunë. Po dhe 23 ditë. Po më ke rreth 15 vjetë, pra ndaj thonë që bën karkalecin më të mirë viol edhe kur e shëtën apo ke një sekret? Jo, sekreti i violës është kjo që do më zëshmëri, viola përshka kësa shumë i butë si produkt, do në ngrije minus 20 gradë në abetitorë. Minus 20 gradë, për sa kohë e mban minus 20? 4 dhe 6 orë. 4 dhe 6 orë e fut minus 2, po e fut që kur e kapë apo kur vjenë? Ajë du të ngordin minus 20 gradë. A, pra do më thënë ti e ke nanije... Nanije, abatitorin... Abatitorin minus 20 gradë. Pas taj nga minus 20 a kalon në minus 20, dhe aty mund të rrije edhe një vit e gjysë. Me minus 20? Me minus 20. Mund të rrije dhe i vit, por nuk i humë vlerat u shumore? Ja, ja. Fakti që kalon minus 20, është do mos dëshmëri për pas që gjatësi. E shërben kryesisht për krudo? Kryesisht për krudo, por trektohet. Edhe pas edhe për gjë. Edhe kështu edhe në zgarë. Do të thonë dhe karkalicat viol që ham në jug e këtej pjesa më e madhe vin të gjuajtur atë. Jo, gjuajn sot aktorisht e flasim gjuhën Durrësi, Vlora, Shëngjini. Viola kushton më shumë viola? Kushton. Apo për arsye të vështirësisë për të gjuajtur. Kushton. Jo për shkak të vështirësisë, po është futur edhe në kulturë. Fillimisht ishte në produkte që nuk u kërkonte tregu, po sot e kanë marrë dorën dhe njohin më mirë se sa shumë. Po pjesa më e madhe e turistëve që vin, çfarë kërkojnë? Krudo? Krutët, turistët që e njojnë, se ka barët se nga vinë. Përgjithsisht turist italian, krejt. Italianët me krutët? Me krutët. Janë mbretrit e krutëve. Ky si po shqiptarët e Kosovës hanë krutët? Edhe qësë si kanë hanë, sa ti hanë i herë, dhe ti hanë pra pas taj. Ashtu, ha? Po ne nga kemi mësu krutën, se nësë kemi pas traditë krutëve fare. Përgjithsisht teknologi, gatim, kuzhinë italiane kemi. Italiane kemi, po. Dhe është importu. Si çdo lloj nga emigrantët që shkojnë, vinë. Edhe vetë kapitenët që kanë gjithë italianët që thonë që krudot i keni marrë nga Italia, po i bëni më mirë se italianët. Më mirë se italianët që të bëjmë hile më pak. Sa e që të keshë shumë si ka. Sa të mësojnë. Edhe shumë e rëndësishme për te, rujtja, kushet e rujtës. Për mu edhe për si pas kërkesve që ka vetë Viola, është një në kërkesve kërkesve që e nuk do të rinë në dritë, asë në temperaturë kështë 18 gradë minus. Nuk do të rinë në dritë, e? Edhe letë drita e dhe kontë. Po ata që i venë në ata që i venë ekspozitor, nëse do të amarësh nga ekspozitori, nuk do të amarësh në shqie që duhet. Zdojë cilësia që duhet. Më mirë tu jeti të ekspozitori që unë e du nga kjo, pa atë që ke... E duhet që ke brënda. Sa ka kapacitet plajji? Tu kam 200 qadra. 200 qadra që... 200 qadra kam dhe 200 vende parkimi, për makina. 200 vende parkimi? Ka rritje turizmi nga vitin vit, me që ke vite që me? Po. Ka? Unë gjithë vit, kam 5 vite që shërbeja funksionaj këtu, dhe çdo vit un kam 20-30% rritje nga viti. 30% rritje nga viti në vit. Kjo tregon që njëri që vjen këtu i di që është dhënë mirë nga shërbimi dhe vjen prapë. Sikur se thash, Rudina Dembaze që më shëgjëronte në këtë udhëtim, është një njohëse shumë e mirë e Shëngjinit, e jetës, e kulinarisë, e asaj që çfarë ofron ky plazh shumë i rëndësishëm i Veriut të Shqipërisë. Ne kemi zhvilluar një intervistë në cilën e tregon se çfarë ofertë i jep Shëngjinin vetvete dhe cilat janë avantazhet që ai mund të ketë mbi plazhet e tjera të Shqipërisë, një vend me një diversitet të ndryshëm të plazhesh të shumë madh nga Veriu në jug. Le ta ndjekim intervistën me Rudina Dembaze.
çfarë mund bëj një pushues në Shëngjin? Një pushues në Shëngjin mund të vijë me familjen, me gjyshin, gjyshen edhe me familjen. Është turizëm familjar. Është turizëm familjar, po nuk e përjashtojmë dhe jetën e natës që ka qenë një nga më cilësore të vend. Sidomos jetë natë cilësore. Jetë natë cilësore do të thotë që ka këngëtar të afirmuar, ka masa sigurie të larta, ka gjithashtu edhe gama e kokteileve është pothuajse perëndimore, nuk funksionon. Kanë jetuar në Itali si emigrantë që kanë ardhur ushtrojnë pjesa më e madhe po edhe persona që kanë hapur lokale beach bare kanë një eksperiencë përpara në perëndim pastaj parqet e lojrave janë shumë të mëdha në Shëngjin janë parqet e lojrave për fëmijë ka parqe lojrash pothuajse në çdo po në çdo lokal kalohet shumë mirë me fëmijë të vegjël duke qenë se edhe rëra e Shëngjinit është shumë cilësore edhe nëse ke reumatizëm po kështu thon të gjithë që zona e Shëngjinit dhe Lipojës e ka rënë më të mirë, ka realisht më të mirë? E ka më të mirë, bëhet diferenca, po është rërë e trash dhe është shumë kurative, jo di ndjehet sidomos në mëngjes edhe pas dite. Atyshe nga jugu që është kryesisht më tepër për jetë single dhe rinore, këtu është pjesa familjare? Është pjesa familjare, sidomos e fëmijëve të vegjël është shumë praktike. Po cilësi e ushqimit si është? Pastaj për ushqimin, po flasim me mbretreshën e kulinarisë Shqipërisë, është mbretresha është Lezhë, e gjithë zona Lezhë. Nga është gjithë sekreti kulinarisë? Po ne dim të shijojmë blend, me sa duket dim edhe të gatujmë. Nga që dim që... Duhet jetë talenti më vete e kam përshtypje, sepse janë si restorante që... dhe dete dhe ashtu dhe ato në thellësinë to. Po, mendoj që na kanë ndihmuar shumë dhe konkurenca. Duke qenë se të parët që kanë hapur restorante Lezhë ishin pikërisht personat që kishin një anije peshkareq për të kapur peshkun. Ishin peshkatar. Peshkatar, po. Pastaj është shumë e zhvilluar dhe zona e Karkalecit Vjoll, pra gjuajtja e Karkalecit Vjoll. Dhe nga që është specifike... Sa di unë me Karkalecin Vjoll, pjesa me madhe Shqipëris furnizohet nga Shëngjini, po. Dhe kjo gjë ka rritur konkurencën, duke qenë se u rritën shumë restorantet e detit, ndodhi e njëta gjë me fshatrat e Lezhës, edhe u fut të gjithë sistemi i agroturizmit, i cili mendoj që është frymzuar nga jashtë, por për Shqipërinë ka nisur nga Lezhë. Dhe një pyetje të fundit, është shtrenjt Shëngjin për një familje që vjen? Jo, është shumë më i prekshëm në raport me vendet e tjera që nuk ka patur shumë fluks për shkak të çmimeve, Shëngjini ka qenë gjithmonë plot. Po, sepse ofron për të gjitha kategoritë e xhepit të pushuesit. Pra mund të vish me një çmim relativisht normal. Mund të vish me një çmim normal në një kiosk të vogël ku peshku është gjithmonë i freskët, por nuk është gurme ose nuk është shumë i kuruar gatimi. Mund të vish në një plazh i cili nuk ofron çuditëra, por ka si gjithmonë. Po, ofron komoditetet normale. Zonet nuk kushtojnë në mënyrë të çmendur si në jug. Edhe dhomat ka shumë të prekshme, ka dhe nga ato luxury patjetër, po që përballohet nga të gjithë, prandaj Shëngjini nuk pushon kurrë. Ti vet vjen Shëngjin për pushime? Patjetër. Patjetër që vi shumë shpesh, un jam rritur në Shëngjin edhe nuk kam se si mos. Ka ndryshuar Shëngjini që mban mend ti? Po ka ndryshuar shumë. Ka ndryshuar për mirë në disa vende, për shumë mirë. Po në disa vende ndoshta edhe un jam nostalgjike dhe më mungon kaosi. Më mungon pjesa. Do ta shohim besoj gatimin më pas se çfarë ofron kulinaria. Jam shumë krenar mezi po pres. Jemi rikthyer sërish nga në transmetim në këtë emision të fokusuar te një nga destinacionet e rëndësishme veriore të Shqipërisë. Tek Shëngjini. Shëngjini, një prej plazheve të Veriut, i cili ka pasur një zhvillim shumë madh kohët e fundit, por më shumë sa tek Shëngjinin vetvete, ne jemi fokusuar te një prej monumenteve natyrore më të rrallë të Shqipërisë, Rana e Hedhun. Një monument natyre, po e quaj një prej monumenteve më të rëndësishëm të gjithë plazheve të Veriut dhe ndoshta një prej monumenteve më të bukur të Shqipërisë, nuk e dini se regjia mund ta vendosë edhe një Rana e Hedhun pas shpinës time. Një monument siç e shihni, i cili ka një lartësi rrore të ngritur 138 metra. Një prej lartësive ndoshta më të mëdha që Europa një të rërës së ngritur, një vend i cili për fat keq nuk ka pasur deri tani vëmendjen që meriton si një monument i rrallë, një bukurie të rrallë. Kemi ecur prej aty në një udhtim në kulinarinë e zonës së Shëngjinit, shumë e njohur, një prej pikave më të forta të Shëngjinit është kulinaria. Tani do të vundohemi të ecim pak më shumë në qytet në vet zonën e Shëngjinit, pra në plazhin e Shëngjinit. Ndërkohë në pjesën e tretë do të shkojmë në një material filmik që lidhet me kulinarinë, një prej sekreteve dhe një prej pikave të forta të turizmit shqiptar këtë vit, në restorant Padam pa ditë më parë. Shefi i restorant Padamit, Fundim Gjepali, ka gatuar së bashku me Saverio Zbaralin, një guzhinier italian fiorentin, i cili
është njëkohësisht një prej shefave të njohur në botë aktualisht, shef në një prej restorante të Burj Al Arabit, njërit prej hoteleve më luksos dhe më të njohur të botës në Dubai. Po do të jemi në pjesën e tretë, ndërkohë rikthehemi edhe një herë tek historia e Shëngjinit. Është shumë interesant, një beach bar i ruletave më shumë i quajtur Lev i krijuar nga Mario Gini. Është një vend autentik. Në fakt meriton të kishte një vëmendje edhe më të madhe. Është një vend autentik për arsye se ka çdo gjë që një të huaj mund ta impresionojë dhe që shqiptarëve duket e zakonshme. Po pikërisht me këtë stil pak cool, ai ka arritur të ketë një numër rekord turistësh në beach barin e tij. Le ta ndjekim. Ky është një stacion i kamperave, i rulotëve? Po. Sa vende ke? Mund të bëhen deri në 30 vende për rulotët. Pra është një camping i certifikuar, pra po themi i markuar, që camping ka, nga turistët, jo nga neve. E pra nga turistët, po, gjithmonë, po, nga turistët. Të cilët vinë. E çfarë ju siguron ti turistëve? Drita, ujë, internet. Pra kraç. Ata parkojnë këtu edhe tualetin, edhe, po. Edhe tualetet. Dhe për të ngrënë zakonisht ta mbrenda apo në rulotët e tyre? Zgjillin si dojnë vetë, nuk i kam vu kushte që përshamë më artë më me thonë. Matë se zez, në apreu rrugën. Të spriqë po, edhe? Hanë për thonë, ja, shkuj kjerë. A kjo pjesa këtu? Po edhe qëndrojnë, po që ka regulluar shumë bukur. Këta janë turiste. Nga qëfar vende është vinë zakonisht? Për në gjitha veneve të botës. Uthtojnë nga gjitha vende të botës. Nga Australia, nga Danimarka, Suedia, gjithkun. E pjesa më e madhe e tyre sa qëndrojnë për sa ko? Kam poste që kanë edhe ka 3 muaj. Tre muaj. Derisa ju ka marrë. Tre muaj këtu. Po, derisa ju ka marrë leja qendrim. Leja qendrim dhe janë kthyer mbrapa. Po zakonisht sa qendrojnë? 5 ditë. Vin me nejt një ditë, po thotë kjo vën ashtu si magnet thotë. Është si magnet, ëh, edhe qendrojnë. Na kanë marrë me nejt një ditë. Bojnë dhe plazhin këtu? Po, plazhi gjithçka është. Jo kam lënë, i kam thënë vetëm mos ma ndjek, di bani çfarë doli. Po, çdo gjë tjetër është interesante. Po si shkojnë mendja te kjo gjë? Thjesht bëj gjë që më pëlqen mua, që pëlqen edhe njerëzve. Si puna jeme, kam lëll gjonat e ditit, i kam bë grumull. I merë dhe i qoni, lëviz turistët? Kur ka nevoj, kur ka ndëshirë, për shama, për me leviz, po sa përnesh nuk dojnë me nej të thot, njëna rahat. Franceze është zonja. Bonsoir. Bonsoir, comment allez-vous? Bon appétit. O, sa rahat që më këtu. Do më të në ti, ke mbulu me qilimet shqiptare dhe këtu rrinë rahat. Po, këtu rrinë, vizatojnë kalamajt e kanë pa bëgjet piktura. Po, e shok, edhe guaska t'i vizatojnë. Kanë pikturu kalamajt, rrinë për shqeftë dhe të den nuk ishë. Edhe janë si në shpi, do dhe nuk kanë asë lojë shqecimi. Ju ofron dhe shëzlona edhe qadra dhe gjithë. Gjithë shka, gjithë shka. I thomë, feel free, ndihu si shpi tane, po këtu ka një gërsh ku i thomë si ndihu si shpi tane. Pse? Pse Po më hy me lajnët, me mua, të me pastru venin. Si në shpi, po jo me punë të shpis. Po, dhe punë të shpis. Po sa paguajnë për parkimin nuk, këtu? Nuk jo marra si lek për parkimin. As ju merë lek për parkimin? Ja. Por qëfar vetëm ato që konsumojnë këtu edhe është zonët? Edhe kur t'i ikin këta, talon vetë diçka. Kjo është vatra e zjarit, që sa interesante. Vatra e zjarit e bërë nga vask e prerë më dysh. Oh. Nuk është një zjarë, mi ka herë këto, është i fije në të dhëndrejtë. Ashtu, ha? Po, të knaqen turistët me këta? Por, këta pysin, a mund të njëzim zjarë. Ku i thu ti mund është me njëzim zjarë, këta fluturojnë vetë shqepit. Ashtu, ha? Tu e kam vatrën? Tu e kam, tu rrinë, tu rrinë për të dhëndrejtë. Njëzim vetë, dalin më ledhin drut vetë. Tani është perëndimi, ha? Po, tash është pjesa më e bukur. Tash nëse ti pritet edhe 1 minutë, to do të shohësh ton të bën foto perëndimit. Më thonë ke perëndimin më të bukur në botë. E, shiko, Adriatiku e ka shumë bukur perëndimin. Se zhytet i gjithë dielli në det. Këta i kam vendosur vetë. Këta i kam vendosur vetë. Këta i kam gjetë të ndetë, i kam bëjë, i kam vendosur. A janë, ja, i ke marrë nga deti? Po, këtu. Si që janë? Këtu, gjithë shak. Fa, kjo është duke si skultura e gjithë zona, sa herë nuk ka qëlluar. O, qa përëndimi. Sa vjetë ke që ke hapë? 5 vitë. 5 vitë. 5 vitë. E i knaqë? Jam i knaqë.
Restorant Detari i vjetër është një prej vendeve më të rëndësishme të kulinarisë së Shëngjinit. Është një prej atyre restoranteve që është hapur më herët sa të tjerët në atë kohë kur ishte shumë e vështirë të gjeje vende të mira për të ngrënë, njëkohësisht është një vend kult i ushqimit të detit. Ne kemi biseduar me Fred Ujkën, pronarin e tij, por më shumë se sa për restorantin në vetvete kemi folur për një zbulim të rrallë për të tij, për disa po quaj qypat vjetër, cilët ai i ka gjetur në zonën e Kroacisë dhe të Italisë gjatë kohës së peshkimit me peshkarexhat e tij. Janë po quaj gjetje me një vlerë shumë të madhe historike, të cilat ai i ruan më shumë ndoshta se edhe një muzeum vet, dhe janë një pjesë e krenarisë së restorantit ti. Le ta ndjekim intervistën e Fred Ujkës. Që 91-shën e ka hap? 91-shën, jo. Lokal e shkap 96-shën. Përsa anije e pare, këna pas, jena marrë në Shkodër. Po kë Shkodra ku? Liburna. Po ku Shkodër? Shkodër, Bunë Shkodër. A, në Bunë? Po. Se thashtë se Shkodra kështë me anije? Bunë Shkodër, o kemi ullë poshtë. Aha. E kemi si janë Shëngjinë, dhe kena përgjën. Në 91-shën? 91-shën. Po pas kështë pëtu mirë, se 91-shën po të gjeshin anije e meshin shkoshin në tani. 91-shën në kanë gjujtë bile ku kena arë pej. Ashtu, edhe fillove peshkimin? Arë këtu fillove peshkimin. Edhe ke 32 vjetë që meresh me peshkim? Po. Ka dhe baba ka kënë kapitan anije. Edhe baba ka kënë kapitan anije. Po ke u thunë gjithë zonë të rëtërëllë, ke peshku gjithë andej? Kena peshku. Po këto janë gjëra shumë të rralla. Ku janë gjetë? Këto janë gjetë mes Kroacisë dhe Italisë. Midis Kroacisë dhe Italisë, në dujën ndërkombëtare. 500 metra ujë, po. 500 metra ujë? 580 metra. 580 metra thellësi. Ku shkoje me peshku i gjete? Po, po. Tu zon peshku i zon këto. Kjo është greke? Këto është amforë veshur komplet. Amforë veshur, po. Me guacka? Me guacka, po. Kjo është egjiptiane, greke, egjiptiane greke. Edhe kjo greke. Po e fundit? Po. E fundi duket si pa origjinë kënaqë. E pra, duket si pa nuk është i bën vet, po ai është nga çik ka formën e grykën e holl dhe ka shku të rrotullu. Po, është një çik më e edhe kjo gjet nuk ka rrit po. Të u them, këto janë amfora që duhet jenë 2000-3000 vjeçare? 1300, 1200. Jo, besoj më vonë, më herët, sepse Egjipti është minimumi 3000 vjeçar. Atëherë këto janë. Këto i kanë 3000 vjeçare minimumi, se s'ke lidhje tjetër me me të. Pastaj fillojnë romaket, greket, romaket. Po, po, po. Kështu që nuk e, përderisa janë egjiptiane, po si i gjen nui? Atëherë ne gjuj bën gjyti me trat fundore, quhet. Po. Me trat fundore? Është rrjeta e madhe. Hyn peshku dhe këto i merr në tok. Po. Ai që është mbi sipërfaqe, se këtu po ta fush dorën aty është krejt e pastër sepse ka hyrë oktapodi dhe ka më gjithmonë gjeni. Ka hyrë oktapodi brenda. Atje mon. Edhe ai e ka mbajtur gjithë ndjen. 2000 vjet, po themi 3000 vjet se si dim. Çan siko. Po, edhe shi është vesh me guaska. Po, vesh se. Po, këto trumullatit kanë lëviz. Këto janë keramikat e para, po. Edhe pastaj trata e sjell deri sipër. E sjell edhe ndat peshku kjo ndjen. Po qëllon që të kapni shpesh gjëra të çuditshme? Jo. Jo, ha. Vetëm këto. Kur gjuna ti edhe kap. Edhe kap. Sepse atje janë bërë ato lufta ku diun. Po, midis Kroacisë dhe Italisë. Atje janë bërë. Po ka kryesisht porcelan apo ka edhe gjëra të tjera? Këto kam kap. Këto kë kap. Keramik se thash porcelan. Ka edhe një kështu tip që s'di mi vu emrin, tip tabaket. Kapak. Tabak. Tabak. Po, a pasyr që dim se çka ka gjen? Pasyr. Është 9 kg 300 gram. Ku e ke? Është material bronzi. Bronzi. Si kuçe, ku diun? Po. Nuk di më përcaktuar. E ku e çove? E kam këtu. E ke rujt atë? Po. E ke këtu në lokal apo? Jo, në këtu afër kam. Po. Po këto që kanë fantastike. I ekspozon gjithmonë kështu? Unë këtu si kam prek. Çuditën tuaj kur vin? Pak po. Pak po. Kishin një gjë shumë e bukur. Sidomos francez. Sidomos francez. I imagjinoj që pjesa më e madhe e tyre janë gjithë thellësi mbi 580 metra. Edhe janë mund të jenë 3000 vjeçare, ndoshta më të vjetra, ndoshta më të reja, askush nuk e përcakton dot. Tamam. Restoranti është vetëm peshk? Sa në peshk. I freskët? Po shëngjim. Po tani sa një ke? Detari më, detari vjetër. Sa një ke? Kam një njët malë. Një njët malë. Kam pas tre copë. Dhe peshkom për ditë? Kam qenë me tre vlezit. Dhe peshkom për ditë, e? Për ditë peshkom. Sa të bëjtë? Dhe leta mbyllim këtë material për Shëngjinin me një intervist Pierin Dreu, dhe cili rëfen. Çfarë është realisht Shëngjini? Ku shtrihet? Cilat janë investimet e fundit? Çfarë ofron plazhi, një prej dy plazheve më të rëndësishme të veriut të Shqipërisë dhe cilët janë klientët kryesorë të tij? Cilat janë perspektivat e zhvillimit dhe mbi gjitha, si duket Shëngjini nëse e sheh atë nga deti? Le të ndjekim intervistën me Pierin Dreun dhe kthehemi sërish.
Po tunelet janë që futeshin brenda anijet? Janë që futeshin brenda anijet. Është akoma zonë ushtarake? Akoma sot është zonë ushtarake. Janë ish anijet e kohës komunizme? Gjitha anijet, po, po. Dhe aktualisht, praktikisht, këtë duhet thehet për turizme, mbesoj. Si rregull një do ishte që të thehet, ka një plan që mendohet që të thehet në një zonë turistike komplet porti, duke shfrytzuar pjesën historike të... O kush do mbetej porti tregtar? Porti tregtar është menduar që një kalat në rri aty. Një kalat aty? Po, një kalat që të shërbeja një vetëmi. Dhe tjetër të thehet port turistik për anijet e... Port turistik komplet në gjithë kjo. Ka disa projekte të propozuara në qeveri dhe që po shikohet. Ndërkoh Kodra pas ka fillu të mbushet në ndërtime, apo është e janë të hershme? Kodra ka kohë që ka fillu. Ndërkoh këtu kemi një nga pjesët më të bukra që ka kam plajët shqiptare, apo jo? Aty mbaron Shëngjini? Po, aja pjesa Kundës, kjo është pjesa qëndrore Shëngjini, është plajë i hershëm kur ka qenë kampi punëtorëve, kanë qenë gjithë. Pra që është qepjeve dhe komunizmu, ka qenë nga pikat e pushusve. Po, pastaj është zhvillu me ndërtime që, si që shikoni, kanë bërë punë në vetë. Po, po, mi gjitha të janë ndërtime duke në cilësore një pjesë për pushime. Ajo që është pozitiv është që janë ndërtime pasërëre. Janë pasërëre, nuk janë futurëre. Po, nuk janë të futurëre. Nuk ka pësuar edhe që pësoj durësi. Jo, janë gjitha ndërtime pasërëre. Pra kanë pedonalen për para. Tu ka një pedonale, ne kemi bo një projekt fantastik për një pedonale tjetër, të re, në tipin e Lungomares, bile në gjanë shumë me ato të Vlorës, dhe mendoj se në pak vite kemi rrata këtë me qeverin, do jetë një ndër zonat më të bugra në... E Shëngjinit. E Shëngjinit. Po ndërkohë, Shëngjini klasik, po themi, është kjoj që vjen nga porti, e deri në fillim të... Jo, Shëngjini klasik nuk shkon dhe aty, jo, aty ka qenë Shëngjini... shpia private dikur. Jo, flas Shëngjini sotëm i pushimit. Po, Shëngjini a ka një dejte... projekt për një Shëngjin të ri? Ka projekt. Në veri anë juk? Ka projekt në edhe në veri edhe në juk. Edhe në pjesën e rëndës së edhe. Po, po juku kanë përshtypjen kufizohet me parqet kombëtare apo jo? Po, parku ku në Vajin. Pra ne hym park kombëtar pas atyre, hym pas park kombëtar. Po. Pra aty jemi në park kombëtar. Lejohet aty ndërtimi? Për momentin jo. Por mund të studiohet një projekt. Është një zonë ku pritet Ministria e Turizmit që të bëjë një projekt, quhet PDZRK. Prej këtu në fund të Shëngjinit dhe deri në fund fare është gjitha zona e mbrojtur për momentin. Gjitha zona e mbrojtur. Edhe nga zonat më të bukura që ka Shqipëria. Pjesa është, kjo është pjesa Kunës dhe aty pastaj ndan Kunë Vajin, ndan Lumi i Drin Kunë Vajin dhe deri në Vajin te Diella, po themi. Po, e klasike dhe deri në Tale. Deri në Tale. Deri në Tale shkon. Pastaj shkon edhe vazhdon Patokut. Pastaj është plazhi i Talës, pastaj është i Patokut, përtej. Pra këtu janë disa nga lagunat më të bukura që ka Shqipëria, po. Laguna Kunë Vajin është laguna e parë që është shpallur si park kombëtar, po, dhe është një ndër më të bukurat me ndërhyrjet që ka bërë qeveria aty, Edhe plazhi është i jashtëzakonshëm. Plazhi është shumë i mirë, po ka një problem aty, duhet zhvillu infrastruktura. S'ka infrastruktura, se është park kombëtar. Duhet zhvillu, unë mendoj se duhet zhvillu një infrastrukturë me profile të lehta. Po, që pra, tjenë jo... Pra, me profile druri, që njerëz të jepet mundësia të bëjnë plazh, me qëtë është një zonë ashtu, dhe të ketë edhe infrastrukturën e... Sa janë çmimet e ndërtimit në Shëngjin? Shof që ka ndërtime shumë të mira. Unë... Një këtu, një atje, dhe më dhe shumë cilësore... Në vitet dhe për... e fundit ka një bum, një rritje shumë të madhe, pak në dy vitet e fundit, ka rrit mbi 1300, 1400, me dhe 400... Shmimi, në vit të parë. Është rrit për arsye të rritjes kërkesës apo për arsye se ka më shumë biznes, më shumë turizm? Është rrit edhe për shkak të rritjes kërkesës, sepse ka një dyndje shumë të madhe të shtetasve shqiptar të Kosovës që kanë blerë shumë. Kanë blerë shqiptar të Kosovës? Hyrje, kanë blerë dhe të huaj, vetëm vjetë janë mshit 200 në hyrje të shtetasit polak, norvegjez, francez, anglez, po. Dhe vazhdojnë... Që i mbajnë dhe i përdorin gjatë verës, vin gjatë verës dhe rrinë këtu. Ka një organizim shumë të mirë të pjesës shëditorës dhe deri shëditorja zatohet dhe shkon deri në fund. Po dhe plazhi që nga plot, ë? Përgjithsisht nuk është keq, si duke krahasuar me vitet tjera, si vjet është më mirë, shumë më mirë. Është më mirë. Po pa diskutim. Pjesa më e madhe pushuesve. Sidomos fundjava, është, po themi, pjesa më e madhe pushuesve nga janë. Pjesa më madhe shqiptarët e Kosovës. Shqiptarët e Kosovës. Po, që zon 60-65%, por si vjet ka dyndje të huajve. Ka ardje. Ka vëmendje shumë më të madhe. Po të huaj çfarë janë? Të huajt kanë pronotuar edhe francez, edhe izraelit, italian, ka që kanë ardhur polak, po si thash që kanë blerë. Sa kushton një dhomë në Shëngjin për të bërë pushimet? Varet. Nëse je në zonë të parë ka 60-70, 80-100, 60-70, 150, 200 euro. Po.
Dhe kjo është pjesa më... Varet edhe nga zona, varet edhe nga zona. Dhe kjo është pjesa më kryesore, po themi kjo që ka... Kjo është pjesa qëndrore. Qëndrore që ka. Po ndërkohë duhet këtë resort edhe në periferit që ngjini, dhe me. Ka në kraun e Rënës Hedhur dhe ka dhe edhe këtu, për shumë përbal, po, në zonën e Kunës dhe aty ka një zhvillim të jashtëzakonshëm të resortit. Kjo nuk ka ekzistuar deri disa vjet përpara. Si akomoduese, ni si akomoduese që janë bërë këtu vitet e fundit, janë në standard shumë të lartë. Po, cilësia disa ndërtimeve, shohat të ndërtimin atje, ai që nga Maritim. Po, është Rafael Resort ai. Ah, që nga Maritim Hotel, domethënë që ka. Maritim ka është. Po. Edhe kjo këtu godin shumë e bukur me xham. Po, janë godina që po bëhen me standard tashmë, jo sipas metodologjisë vjetër. Këto janë zonat më të frekuentuara në Shëngjin për momentin, përveç Rënës Hedhur. Të resortet që janë bërë në zonën, po i themi zona Kunës, saj, sepse hyjm drejt Kunës, gjithmonë në dalje të Shëngjit, kanë një zhvillim të jashtëzakonshëm, sepse ne këtu e kemi kuru zhvillimin, kemi bërë një sheditore të re, bashkë me biznesin, dhe kemi ndru profilin e kioskave, njësive të shërbimit, pra kemi bërë njësi bashkohore. Ka njësi shërbimi që bënën në gjithë vitin këtu. Gjithë vitin, pra gjithë vitin, është i përdorshëm. Duke pas parasysh edhe... Se është nga plazhet e Ralla, Durrësi dhe Shëngjini janë përdorshëm gjithë vitin. Pjesa jugut pasaj është sezonale. Ishte ky rrugtimi ynë në Shëngjin, pra një rrugtim po them më shumë në Ranën e Hedhur, në zonat përreth saj dhe përfundoi në Shëngjin, një prej plazheve më të rëndësishme të veriut të Shqipërisë, po mbi të gjitha Rana e Hedhur vetvete një monument natyror i një përmase të rrallë, pothuajse në të gjithë botën, shumë e vështirë djesh, një monument tjetër ku rrërat ngrihet 138 metra mbi lartësinë e detit dhe prej majës saj mund të shkosh direkt në det. Ne o ta lëm Shëngjinin për arsye se ne do të ndjekim në ditët në vijim, pra në të mërkurat dhe ashme do fokusohemi sërish tek disa destinacione tjera të veriu dhe të jugut Shqipëris, do mundohemi të ambajmë të tradit për sa ko që do të filloj një sezon pak më indezur për i quaj politik dhe i zhvillimeve në Shqipëri. Ndërkohë ne do kalohim tashmë në spotet e dyta publicitare dhe në pjesën e tretë të emisionit, ku do të fokusohemi te një event kulinarie i zhvilluar në restorant Padam. Në Tiran, kulinaria ka qenë nga pikat e forta turizmit shqiptar në këtë vit, pikërisht në restorant Padam. Fundim Gjipali, shefi i këti restoranti, ka gatuar zbashku me Saverio Zbaralin, një shef guzhine italian, Fiorentin, i njohur, aktualisht shefi i Burj Al Arabit, i njërit prej hoteleve më të famshme të botës, një gatim që quaj gatim me katërduar. Le ta ndjekim çfarë ka gatuar dy shefat shqiptari dhe italiani. Shefa Guzhine, Fundim Gjepali dhe Shef Saverio kanë ardhur sot në Padam për të gatuar një darkë që quhet katër duar, për shkak se të dy shefat do të jenë në një gatim për të gjithë thëftuarit të cilët janë bërë pjesë e vilës Padam. Elegancë, shije, muzikë dhe ushqim të mrekullueshëm. Soli darka e gatuar nga dy shefat, Saverio Zbarali dhe Fundim Gjepali në Padam. I lindur në zonën e Toskanës, e cila është e njohur për kulinarin dhe prodhimin e verës, Saverio na rrëfen se si gatimi u bë pjesë e tij e më pas e rrugtimit në restorantet më të mira të Europës e mëtej. I miei inizi sono stati innanzitutto fin da piccolo era appassionato. Fillimet e mia kanë qenë që në moshë të vogël. Kam qenë i pasionuar. Gjyshja më ka përcjell pasionin për gatimin. Jam angazhuar, kam shkuar në shkollë, kam bërë praktikë dhe kam punuar fort në restorante. In Firenze e poi ho në hotele në Firenze. Pastaj kam ndier se i mungonte diçka kuzhinës italiane. In Francia. Dhe shkova në Francë, tek Alain Ducasse. Punova për 3 vjet tek Alain Ducasse. Më pas shkova në Alain Passarda në Paris, pastaj u ktheva në Itali. In Italia sono andato al Pelicano con Antonio Guida. Dhe shkova tek Pelicano me Antonio Guida. Më pas kalova tek kuzhina e restorantit më të mirë në Firenze, Vinoteca Pinchiori, dhe kam qëndruar aty për 4 vjet. Pastaj pranova pozicionin e shefit të kuzhinës.
Poi ho fatto due anni. Në Forsino në Gjenevë, si shef kuzhine për 2 vjet dhe më pas u ktheva në Itali për hapjen e Sabiantinos, një resort. Dopo 3 anni il Forsino, il direttore del Forsino. Dhe pas 3 vitesh, si drejtori Forsin, Forsin më kërkoi në Gjenevë, shef i madh, ku në 2012-ën mora yllin e Michelin në Gjenevë me restorantin Il Lago. Qëndrova për 5 vjet dhe më pas hapa një restorant me një investitor. Ho aperto un ristorante con un investitore. Ho creato Tosca. Kriova Toskan, ku që në vitin e parë morëm një yll Michelin, një big gourmet i madh në restorantin Puccini dhe pas 4 vitesh shkova në Dubai. Po për shef Saverion, kur i duhet të përcaktoj se cila është përvoja më e mirë në restorante, ai nuk ka asnjë dyshim. Franca. Për mua ishte shumë domethënse periudha. Impakti me kuzhinën franceze, me Alain Ducasse, që është vërtet një shkollë që ekziston dhe sot. Shumë serioze, shumë e fortë, shumë e disiplinuar. Një shkollë e shkëlqyer, me rregulla, nga ku ka mësuar gjithçka. Të dy së bashku i gjejmë në kuzhinën e Padam duke gatuar. Fundimi na një me disa nga pjatat të cilat ata po gatuajnë. Kemi bërë një minut degustimi, që e filloj me një kaprese 2.0, një kaprese bashkohore, që është bërë me një salat me domate, bukës të kruar, një sup të ftohtë me mozzarella të bufala, dhe një kremozo, një spuma, me bufala. Pjata e dytë është një carpaccio kakaleci viol me perime dhe katalana dhe një gjel me portokall. Pjata tretë është një pjatë bërë me troftën e tamarës. Kemi përdorë për një recetë që e ka sjell Saverio, që me një salcë me kos edhe një gelatin me uthull. Pas çdo përvoje, kur udhtonë një traditat e kulinarit të ndryshme, kthimi tek rënjët është thuajse i pashmangshëm. Ndaj për Saverion, shumë nga elementet e kuzhinës së tij i ruan nga gjyshja e tij, por gjithnjë në receta të përmirësuara nga ai. La cucina, si può dire che la mia cucina, po, mund të thuhet se kuzhina ime, përveç se një kuzhinë moderne, kreative, ka origjinë tradicionale. Sepse me të drejtë, e kam ende parasysh atë që do të bënte gjyshja ime në shtëpi për drejt, çdo ditë, si ribolita, sup me bukë të thatë dhe perime, sup fasulesh, tani e ripunuar dhe me qepë. Këto janë shije të vërteta dhe originale, një traditë që tani po e rikthejmë në një farë mënyre. Nuk është se bëj diçka të tillë ashtu siç është, i bëhet një rivizitim gatimeve, pjatave. I pyetur për kuzhinën shqiptare, i thot se i duket me cilësi, por ende nuk ka provuar ashtu si ç'duhet kuzhinën tradicionale shqiptare. Tradicionale, no, perché... Jo tradicionale, akoma, sepse miku ynë ka bërë gjëra shumë interesante për mua në kuzhinë kreative, dhe nuk e kam pasur ende mundësinë. Nga jo anë pas dje, dhe nga çfarë kam ngrënë mbrëmë, nga shef fundimi, e konsideroj të një niveli shumë të lartë, por do t'ju gënjeja po t'ju thoja që e njohë.